Mirë, do të ndalemi në studio për të biseduar për fjalimin e kryeministrit Rama që solli një sër komentesh qoftë nga palët politike, qoftë nga analistët, qoftë nga gazetarët. Ditën e sotme kryeministri Rama pati një tjetër reagim në rrjetet e tij sociale, kryesisht në Twitter, të cilin do ndalesha ta lexoja edhe një herë tjetër, përveç një fotoje që poston kryeministrit të kryetarit të Partisë së Lirisë Zotit Meta, ish kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe gjithashtu kryetarit aktual të Partisë Demokratike Sali Berisha shkruan: "Rublat vazhdojnë të flasin brapsht në Tiranë, siç folën në 2011 përmes votës kundër Kosovës dhe vetë Shqipërisë dhe pro rezolutës famkeqe e lemerisi botën me shkulsit e organeve shqiptare. Opozita e rublave është e zhytur shumë më thellë nga sa duket në thesin e parave ruse." Ky ka qenë reagimi i kryeministrit Rama referuar konferencës së Berishës lidhur me fjalimin e tij. Unë do doja në këtë çast të përshëndesja edhe zotin Shpend Gashi, e kam në studio. Faleminderit. Komente pa fund për fjalimin e Ramës. Më shumë se 40 minuta, një fjalim që prekte Kosovën, pavarësisht se kryeministri i Kosovës deklaroi që nuk e kishte parë. Po mos ndalemi tek reagimi i kurtit, më tepër tek vet Rama. Ku t'ia drejtoi mesazhin dhe sa ja doli ta përcillte? Rama të të marri një duar trokiti antonisat të madhe, sepse arriti zeniti më të matë karierës vetë politike, po mban 40 minuta hapsir publike në Parlamentin Europian, Këshillën e Europës, dhe duke i masakruar antonisa prap të gjithë atë bashkimin Europian që shumë të meta ka, nuk këse është pat meta bashkimin Europian. Fjalimi ishte me tendenca patriotike, kishte edhe propagandë, po duhet t'jesh drejt me Cezarin, duhet t'japësh Cezarit atë që është e Cezarit, kishte edhe fakte shumë të vërteta. Unë jivem si kundërshtari bindjeve të Edi Ramës, por fakte që ai i vendosi gishtin mbi plag të gjithë problemet që ka Bashkimi Evropian, kjo nuk e bën atë më të mirë se sa ata, por që i jep një drejt absolute. Sepse thajnë të vërtet, po thua. Sepse është relativisht e vërtet, s'po flasim me absolutizma, për Bashkimin Evropian që prezumohet janë 26, 27, 28 vende antare, që janë edhe vendet më të fuqishme, që neve njohim pak në GDP, në ekonomi, në zhvillim, janë vendet të zhvilluar, nuk janë më vendet në zhvillim, si që jemi neve, ne jemi vendi botës tretë, po e quajmë veten në zhvillim e sipër. Në zhvillim e sipër. Është qesharake, fakti që në gjithë të zalamahit madhe gjeopolitike që po bëhet, prap Shqipëria lihet aneksohet jashtë Bashkimit Evropian bashkë me Maqedoninë me gjitha. Ndërkohë që ajo që Edi Rama tha në Parlamentin Evropian ishte fakti që një lloj presioni shumë i madh që shikohet se konteksti kodë hapësirë ndryshon dhe interesat tonë ndryshojnë, ose na fusin tani që të jemi me backgroundin evropian, sepse ai e ka deklaruar edhe vet, po e citoi kryeministrin. Neve kemi fe. Europën. Po? E kemi religion. Pra, pjesa dërmuese e shqiptarëve, s'po flas me statistika sepse nuk jam statisticien, unë gaboj, të jap informacione të gabuara, e do të hyrën në Bashkimin Evropian. Atëherë? Tani, ideja është që a jemi neve gati për Bashkimin Evropian. Kjo është përgjithësia pse që është ajo drejtia e Ramës. Që zotri, ti ke vajtur po vetë bravo të qoftë për atë fjalimin e madh, bravo të qoftë për patriotizmin e madh, për çështën e UÇK-s, më the tash. Në fund ditës, a nuk jeti për Open Balkan? Ja, përmendëm. Në fund ditës, a nuk e ke boti Vučićin si vllain tat, si çunin e tezës? Kem shuar, ke takuar më shumë Vučićin se sa Albin Kurtin, apo edhe drejtus tjerë të Kosovës. E treta, me qënë se pas ke informacione kaq kualifikuara, se duhet ketë informacione të kualifikuara, sepse është kryeministri, është numër një i shtetit shqiptar, përfaqësuesi numër një i shtetit shqiptar, po e citoj prap kryeministri me fjalën e vet. Në fund ditës, ti a mban një përgjegjësi morale për veprimtarinë politike që bën? Kur ti e shikon një shtet si Serbia që ka kryer një genocid në Ballkan, popullsinë jo vetëm shqiptare, por edhe atë kroate, edhe atë bosnjake, edhe të muslimanët. Dhe ti, duke ditur që edhe si thua, edhe linjën e politikës jashtme dhe ideologjike që ka ajo partia në pushtet me Vučićin në krye, që është totalisht proruse, është proslave, është kundër Bashkimit Evropian në thelb, edhe kundër çështjeve shqiptare, sepse ata janë kundër çështjeve shqiptare. Realisht e kanë protokolluar në çfarë do lloj deklaratë tyre publike dhe jo publike. Ti veprimtaria jote politike nuk është që ti skarcosh këto,
kur ti bën një negociat, bën një deal për të mirën e rajonit, se kjo bëhet, Open Balkani bëhet për të mirën e rajonit. Në konceptin tim, Open Balkani është asgjë më pak e asgjë më shumë se sa Konfederata Balkanike e iniciuar nga Jozef Tito në 48-ën, që bënde slavizimin dhe jugoslavizimin e gjithë Balkanit, dhe neve do humnim si identitet kontar. Dhe këto janë drejtësitë e Ramës. Rama ka dy fytyra në Parlamentin Evropian. Flet si përfaqësues i shqiptarëve dhe bravo i qof për atë. Unë jam kundërshtar i tij politik, ideologjik e të gjitha, sepse nuk jam në linjën e tij, por bravo i qof që një kryeminist shqiptar fiton 40 minuta dhe të hapit, më thënë, të vendosi pak çështjen shqiptare në prioritet edhe në Këshillin Evropian, sepse duhet, ka ardhur koha për ta bërë. Por nga ana tjetër, zotri, mos e vendos vetëm fajin nga ata, sepse edhe ti marrëdhëniet janë bilaterale. Në rasti më të mirë. Faji është tim. Pse pati një reagim të menjëhershëm nga qoftë shtete të ndryshme, por qoftë edhe drejtues institucione të rëndësishme? Ajo është e ditur. Ajo është e ditur, sepse ai edhe provokoi. Okej. Okay. Ishte Rama. Pati dhe është kësime përgjigje është shpeshta. Rama është provokues, është lloji politikanë që provokon. Më falë të ndërpres, më bëri përshtypje zonja Rida Tabaku, tha, të gjithë u surprizuan, tha me fjalimin e Ramës, po mua nuk u bënte përshtypje sepse e dëgjoj çdo të njëjtën në parlament, ndoshta ata nuk e prisnin të ishte i tillë. Shikoj, në radhë parë kur ti flet si shqiptar, fakti që dashur pa dashur, nuk është mirë që e themi edhe publikisht, po figura apo koncepti apo perceptimi që ka bota perëndimore për shqiptarin lidhet me vitet e largëta 91, 97, kur pati eksod shumë të madh të azileve, të largimit, dhe jo, nuk kemi që një popullsi me mentalitet shumë europian, se nuk priti t'i eshme popullsi europian. Po, që prisnin dikë që do ishte ndryshe? Dhe në momentin që shkon një shqiptar i cili nuk është i artikuluar, sepse Rama është i artikuluar, shkon edhe... i artikuluar, me një anglisht e shumë të mirë. Nga një shtet shumë i vogël në pozitë geografike dhe geostrategike, bëm pak buj. Se e di se është probleme, se unë nuk duhet ta krahasoj Shqipërinë, se unë e dua Shqipërinë, po si puna në raport me ato lloj fuqishi, neve jemi atje, jemi si Djibouti. Në Djibouti është një vend afrikan. Domethënë pesha jon specifike është pothuajse zero. Domethënë neve kemi vetëm PR-in. Pra kemi marketing, sot e kësaj dite të gjitha lajmet europiane, të gjitha. Absolutisht bëni punë, po kujt ja bëni punën? Po pra, çfarë pasojë pati fjalimi? Unë di që ato kryetarët e partive europiane aty edhe përfaqësuesit e gjithë nuk e pritën fare. Mirë. Se pritën fare mirë sepse në ato lloj nivelesh ka një lloj agjende të para përcaktuar se ku do vej. Gjoja. Dhe nuk e prisin ato që ndodhi. Dhe ata zotrinë atje e kanë bërë agjendën e tyre se kur është planifikimi më i mirë për të futur këto vendet. Dhe në momentin që ti... I doli Rama nga... Rama tani po bën atë që në basë e ka talent lindur, që është ministri jashtëm, diplomate. Më thënë, t'ja njofësh po prapë Qezaret atë që ka, e nuk është ekzekutivi mirë, nuk është një nga kryeministrat më të... Si të mos e zdu me asë me etiketu keqë, po të pagën më... Ti e komplimenton duke etiketuar keqë. Absolut, se s'ka marketing keqë, po ideja është për atë po flasën, sepse ka rritë qëllimi që ne dy tani këtu dhe gjithë ata që po na ndjejnë, po flasin për Ramën dhe bravo i qofë, mëse tani duhet ta dorë trakasit për to, e kupton se e ka rritur atë lloj qëllimi. Ai zotria thjesht si tam është figura më pak e pompuar ose figura më pak e mirë që mund të kishte për kryeministër ky vend jon. Nuk kemi nevojë për lidera suprem, nuk kemi nevojë për gjithologun, nuk kemi nevojë për atë që i merr tëra shtatat. Mbifuqishmin, po, e kuptoj. Ne kemi nevojë një vend për 2 milionë e gjysë banorësh rezident, hajde të bëjmë disa të tjerë. Ne duam një administrator shumë të mirë. Domethënë punojmë, fillojmë atë punën me skuadrë, kemi parë çfarë bën një person i vetëm në qeveri. Krijon Enver Hoxhën. Krijon katër figura politike, krijon katër figura politike për 30 vjet. Se nuk paska figura të reja këtë vend. E di çfarë më tërheq vëmendjen që pavarësisht bindjeve të ndryshme që mund të kesh nga Rama, ashtu siç e tregova edhe vet, ke detaje të fjalimit të tij, të cilat i përgëzon në një farë mënyre për kohën që fitoi, mënyrën si përcolli dhe çdo gjë tjetër. Unë kam deklaruar publikisht, ideologjikisht jam i djathtë, jam kundër çdo lloj parimi që ka Rama në vendimarrje të brendshme, do të them pothuajse. Por ndërkombëtarisht thua jo, un
e qoj veten një djali cili nuk është rritur asnjë milisekond në monizëm. Se s'po e qoj komunizëm atë, se komunizëm ka Suedia, Danimarka, a ishë komunizmi vërtet. Ne kemi qenë diktaturë ushtarake e një klike, një junde që erdi si pasoje e këtyre celulave Jugoslave, me Miladin Popovicin e gjithë. Edhe unë e qoj veten me karakter e perëndimor më saktë, europian, sa se europian nuk do ta qoj veten, dhe kurse si unë nuk mund të shaj ose ta nxi kryeministrin e vendit tim, i cili në fund ditës edhe pse i ka përdorur për gjitha interesat personale, sepse Rama shkon Këshillit të Evropës për të bërë PR-in brenda vetes. Ktu është si arritje shumë të madhe geostrategjike, ndërkohë që nuk ka arritur asnjë lloj gjëje, i ka prishur punë Shqipërisë. Por që nuk mund të thuash se ka pas dita të drejta, sepse atë lloj gjëje që nuk e ka bërë as edhe një lloj politikani shqiptar, Bashkimit Evropian, Rama e bëri, sepse e bëri të treguim 2-3 arsye. Sepse është konteksti kohë dhe hapsirë. Rama e kupton shumë mirë që bota për vetet në një darje frontesh. Okej, dhe unë duhet pozicionohem. Edhe duhet pozicionohet pa tjetër. Sepse e di shumë mirë që në Mitrovicë po bëhet nami, pritet bëhet nami. Republika Srpska po prap po zjen. Dhe atë që e quan rublat ruse, që e etiketon Sali Berishën, Metën dhe Bashën, Lulzim Bashën edhe Metën, nuk besoj se ta lloj të tregta mund të kenë të gjithë kosovët e tyre politike, kanë drejtjet e tyre politike, një lloj si Rama, kush më shumë e kush më pak. Nuk besoj se këtu influenca ruse arrin deri në kokat më të larta të shtetit, sepse kokat më të larta të shtetit ton japin, si thua, llogari para atyre institucioneve perëndimore, që vinë edhe na ruajnë edhe zgjedhjet, na monitorojnë zgjedhjet, na ndihmojnë dhe investojnë edhe politikisht edhe ideologjikisht për të kritur institucionet të shëndetshme, mirë funksionale. Duhet të bëj një pyetje ndoshta nga formimi, mund të tingëlloj shëmtuar. Pse nuk e duan në Kosovë Ramën? Fjalimin e tij u komentua negativisht, pse nuk e duan? Sepse kam parë që edhe e duan. I referojmë gjithmonë qeverisë, sa të kuptohemi, jo popullit në këtë aspekt. Tani që të ka bërë përshtypje ty që ke ideologjitë të djatha fjalimi i Ramës dhe mos ti ketë bërë fare përshtypje kryeministit Kosovës që thotë nuk e pash, me ironi. Shikoj, ideja është që neve dim ta flasim trosh fare, hapër fare, me pa karta, pa hastën mëng, ne dim që Ramat e Kurit nuk janë alat. Okej. Okay. E para. Ka një lloj neverie patologjike për njëri tjetrin, edhe kjo dallohet, sepse ajo që ka thënë kryeministri Kurti është e turpshme, për mendimin tim. S'mund të thuash ti do që se pash, ose edhe mund mos e kesh parë, se nuk detyron njëri të shikosh. Edhe unë e pash fjalimin. Tani dyshojmë ti jeti i pa informuar. Edhe unë e pash të nderuar të lëshikuz, unë e pash fjalimin e Ramës vetëm se do vija këtu që të përgatitesha. Jo se kam ndonjë gjë të madhe për të parë Ramës, se as nuk du me e pa. Personalisht nuk ka se më shet as i lloj gjore. Por megjithëse jam i detyruar ta shoh, duhet ta shoh objektivisht. Ku janë të mira dhe ku janë të këqija për ta nxirr. E nxjimë sa duhesh se ke lloj gjërash. Pastaj, unë jam personi thjesht, jam taksa pagusi thjesht, qytetari i Republikës Demokratike të Kongos. Kur i informuar ti për programin, mos të informohet kryeministri i Kosovës për... Pikërisht, pra, Albin Kurti po bën një lloj gjoje që ka harruar që është në opozitë dhe nuk është në opozitë. Albin Kurti është një politikan para excellence për opozitën. Që, thon, por nuk ditë jetë në pushtet. Nuk ditë jetë në pushtet. Do thonë, e vazhdo me propagandë. Të kuptoha, pa. Është totalisht i majtë. Për mendimin tim, Albin Kurti që hiqet si patriot shumë i madh që kundër serbëve gjithë me radhë, djemt edhe më të mirë të Kosovës, të Dardanisë, më saktë, se s'dua ta quaj as Kosovën, dua ta quaj Dardani, të Dardanisë, ata që kanë vujtur nëpër burgje jugoslave, ose janë tek varrezat, ose janë me trauma shumë të mëdha psikologjike. Ky zotëria hiqet si një person i cili ka bërë burg nga 20 vjet e kusur, edhe pas ka dalë pa as edhe një lloj problemi mendor apo psikologjik nga torturat serbe. Që për mendimin tim mos duhet të hetë balt me figurën e tij, po absolutisht nuk mund dalësh dot pa pasojë, qoftë ti nuk bën një marrëveshje bashkëpunimi me ato autoritetet atje. Dhe të pagën për ballë Ramës, ai është shumë më poshtë se sa Rama si figurë politike. Po? Sepse Rama mirë e keq shkon edhe mbron disa interesa shqiptare në duke, për t'i kapitalizuar në, si tu është, për t'i kapitalizuar në votës, se jemi në vit elektoral në... Pa. Që flasim habër. Kemi zgjedhjet lokale të ardhshme, po. Për mua politika nuk ka moral. Por Albin Kurti... Është më politikan Rama, po thua. Ka bërë gabimin kryesor të gjithë karrierës vetë kryeministrore, që aleatin e vetë më të madhë,
pak rëndësi ka se si çfarë raport është kemi ne të dy me njëri tjetrin si shpendi dhe ti, nëse ne përfaqësojmë dy institucione, duhet të respektojmë njëri tjetrin vetëm për hir të atij institucioni institucionalitetit. Sa mos po bëhet fjalë Kosovë Shqipëri. Pra, ti respekton oficin. Nëse ne kemi ngelur akoma tek ajo pjesa divit e impara për çfarë të ndo. Me njëri tjetrin, ne kurrë nuk kemi për të bërë ndonjë të bashkuar si kong. Dhe kur nuk kur them që do bashkohemi si kong, nuk duhet bashkohemi si tuash politikisht në juridikcion në territore gjitha, po të bashkohemi me shpirt, sepse kombi përfaqëson shpirtin. Dhe nëse ne vendajmë në dy pjesë, ne dhe ju, unë se dëgjova fare. Po si nuk e dëgjove fare ti marrëzotrim momentin që ai po fliste për raportin e Dikmardit, që po e kundërshtonte më, mirë e keq, po e kundërshtonte. Pse? Sepse Albin Kurti, unë nuk kam frikë ta them as publikisht, sepse nuk jam i majt me atë lloj ekstremit majt, do me kthyej Kosovën. Albin Kurti i volit që ata zotrinë që janë atje në Hag të rrinë aty, sepse me bome u kthye ata, i marrin pushtetin. Është lloj e pastër realiste. S'po bën mjaftueshëm për të ndihmuar? Nuk e di se nuk mund të futem ndoze, këto janë pastaj futen akuza, unë nuk kam prova e shpifje e gjona, dal shumë mjosh serioz para publikut me thonë dashi shiku se unë i diam gjetologu, kam pirë kafe diam. Por, nëse analizon? Por logjikisht tani, nëse unë do isha në vend të Albin Kurtit, në qasjen e majt, edhe dal edhe me këtë lloj deklarate diskredituese ndaj homologut tim në Shqipëri, që po mbron në fund ditës interesat e atij vendit që ti administron. Një pyetje të fundit, kuptova. Mesazhi që dha Rama, ti me të drejtë thua mbronte deri diku, thoshte disa të vërteta dhe deri diku i drejtoi thuajse kryesisht Kosovës. Po. Në momentin që Rama jep këto mesazhe, pavarësisht vendit ku ndodhi, mesazhet shkonin dhe drejt Hagës dhe drejt disa institucioneve, a janë mjaftueshëm apo e dëmtojnë situatën e thatçit, po themi, në Hagë dhe të personave të tjerë? Pra, ishte momenti dur ky për t'i bërë kritika? Pikërisht pra. Kjo është ideja që fjalimi i tij, që ta thash edhe në fillim, ka drejtie. Fjalimi i tij ishte goditës, sepse ne nuk jemi mësuar ndonjëherë, e di pse të bën përshtypje fjalimi i Ramës, nuk jemi mësuar ndonjëherë, ne jemi gjithmonë puthadorasi me europianët. Ne jemi puthadorasi me Erdogan. Rama është kritik. Jo, Rama është një lloj gjysmë puthadorasi. Puthadorasi me atë që realisht ja cënon pushtetin që është Erdogani, që e ka pritur 4 herë dhe priti si sultan, a kupton, me Rabaj, Pulu, e Boje, Puthe, ngjeshe bujdurat për grun, për zonjën. Edhe kur shkon atje tek ata tjerët që në Europë, në Perëndim, e bën këtë lloj retorike të bukur. A kupton, sepse ndoshta do të pozicionohet në krahun lindormës, se struktura politike e Ramës nuk ndryshon shumë nga Erdogani. Thjesht Erdogani është shumë më i pushtetshëm sepse ka të fen islame që e përdor, kurse ky s'ka çat përdorje. Por që në thelb s'po del keq edhe po pasur çat përdor. Në thelb ai ka fituar shumë pik në diasporën shqiptare. Kjo është me këtë. Me këtë ka fituar pik në diasporën shqiptare, ka fituar pik tek ata mbështetës PDK-s, LDK-s, AK-s, gjithve me radhë, ka fituar mbështetje edhe në rajonet, në diasporën këtu, rreth rrotullimit. Ndoshta xhelozon deri diku Kurtit gjithë këtë fuqinë që Rama ka përballë ndërkombëtarëve. Absolutisht, Rama nuk ka fuqi, e ka fuqi prej letrave, e ka televizive, po pak rëndësi ka. Rama di ta përdori, Rama sot e kësaj dite ka 198 në pushtet, ka ngritur vetëm imazhin e vet. Edhe po ti shikosh metamorfozën e figurës e Edi Ramës, është ajo lloj metamorfoze që vjen nga një djalë kontravers me ide shumë novatore kundër politikës. Edhe ai është akoma duke evoluar. Evolimi bën edhe për keq, evolim quhet edhe për mirë. Nuk po e fusim skajet. Ai është duke evoluar si figurë politike. Dhe sot e kësaj dite, ai është personi i cili ka PR-in më të madh në Shqipëri. Edhe bravo i qovë për këtë të Aduar Trokazi, sepse ja arriti qëllimin personalisht. Pikpyetja ime më e madhe është, a bashkërendojnë interesat tona me fitimin e pjarlikut ti? Që do bëja një bisedë me ty Gashi në studio dhe do thoja më shumë se 3 herë Rama për të Duar Trokitur, nuk Rama e kisha menduar kur. Rama është për të Duar Trokitur, unë e thëmë, dhe thëmë, nuk jam ai lloj politikan që duhet në politikan. Ai lloj njeriu që merret me veprimtari politike që duhet ta nxish
pa tjetër atë tjetër. Çfarë ka bërë si duhet, ka bërë si duhet. Duhet të japësh. Të kuptova. Duhet të japësh hakun. Siç e nisëm, Cezarit atë që i takon, kështu që atë që është Cezarit, pra në momentin që e ka bërë mirë, unë s'kam të ta nxjerr, pse se unë pik vetes time. Domethënë unë tregoj mi racional. Por nuk mund ta them dot që ai zotria tash nuk e ka bërë këtë për gjithë të politikën e brendshme, se unë e di, jam shumë i bindur që pesha jon specifike në Këshillin e Evropës, NATO gjithashtu, po thuaj se inekzistente. Ta thash, je raporti Djibutit? Por të paktën me Amerikën. Të paktën ke zë dhe përdore. Por ti e përdore. Në qartë. Ai arrit të qëllimin, bravo të qof më vëlla. Hajde merri prap zgjidhet na futet edhe neve si Erdogane. Mirë, do ta shohim se çfarë efekte do japë, se ende ka kaluar shumë pak ditë që nga fjalimi. Na e goditën e vërtet, po tash shikosh fjalimin e Ramës, do të që lexove ditë Twitteri. Jo, mos të s'është problemi që flasë, se gjithë flasin për Ramën dhe në kafe. Por Twitteri çfarë ishte? Filloi me rublat ruse, me metaforën, pra godet një salion ulzimin. Po, ndërkohë shkon edhe që shikosh se këta janë të blerë nga rusët. Ky vetë sulmon edhe rusët atje dhe fillon atje etall edhe ironizon me Putinovic, a kupton? E kuptova. Fillon një jep të viçat në pas edhe Putinit, se sepse kishe delegat rus atje, dhe ky tani po bën që shikoj se ne jemi kundër rusis tani. Kundër edhe Putinit, këtë, po. Këtë Putinin, që ai ka ëndër të atakoj Putinin. Ai personalisht ka ëndër. Shkoj një herë dhe nuk ka ëndër të japi dorën Putinit, se Putin nuk e afron kategorinë e këtij, të pak në inteligjencë. Por në fund ditës çfarë mesazhi u dha? Okay. Sigur neve jemi të kapur nga rusët këtu, ky është shpëtimtari që i godet në Këshillin e Evropës, ky godet edhe pro rusët këtu. Të gjithë. Dhe si kapitalizohet kjo? Sepse ai tjetri nga zgoshti i Librazhit, nga Libofsha e Fierit, nga më thonë një fshat tjetër, nga Gorishova e Mallakastrës, kur i shikon televizorët ato lideri suprem, sepse ai është duart rokitur ta është mësuar të duart rokazi Enver Hoxhën. Pra po thua ka funksionet e veta si. Nuk e bën për mua dhe për ty, mëse për mua dhe për ty. Po, e kuptova. Mua personalisht ai ndo kundër. Pse sepse unë dashur pa dashur, mirë apo keq, bëj marketing flas për atë. Ti të do kundër sepse ti dashur pa dashur i hap temat e ti. Ai e ka kuptuar që marketing nuk ka të keq. Ka vetëm marketing edhe sa më shumë neve shajm edhe ja njollosim inceneratorët. Ai më shumë ndihmon thua. Ne ndihmojmë. Falenderoj shumë për bisedën. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi e gjithë analiza. Shumë faleminderit. Shumë shkurt një hapësirë publicitare dhe kthehemi sërish bashkë.